Leximi nga Apostulli i ditës. Veprat e apostujve, kapitulli 11, vargjet 19-30. Ata pra që u shpërndan nga ndjekja që u bë për Stefanin, shkuan deri në Finik e në Qipro e në Antioki, dhe asnjëriu s'ia predikonin fjalën, veç vetëm judenjve. Edhe disa nga ata ishin njerëz Kipriot e Qireneas, të cilët si hynë në Antioki, u flisnin greqishtarëve duke dhënë lajmin e mirë për Zotin Jezu. Edhe dora e Zotit ishte bashkë me ta, dhe një numër i madh njerëzish besuan e u kthyen në Zotin. Atëherë fjala për ata u dëgjua në veshët e kishës që ishte në Jeruzalem, dhe dërguan Varnavën të shkojë deri në Antioki. Ai si erdhi dhe pa hirin e Perëndis, u gëzua dhe i nxiste të gjithë të qëndronin me dëshirë zemre në Zotin, sepse ishte njeri i mirë dhe plot me shpirt të shenjtë me besim, edhe ushtua mjaft popull në Zotin. Atëherë Varnava doli në Tars për të kërkuar Saulin, dhe si e gjeti e prurin në Antioki, edhe një vit të tërë mblidheshin në kishë dhe mësuan mjaft njerëz, dhe nxënësit në Antioki për të parën herë u quajtën të krishterë. Edhe në atë ditë zbritën nga Jeruzalemi profet në Antioki, edhe u ngrit një nga ata që quaj Agaf dhe shënoi me anë të shpirtit se do të bëhej një zgjedhje e madhe në gjithë dhen, e cila edhe u bë në kohë të Qezar Klaudit. Prandaj nxënësit vendosën që gjithsecili nga ata, sipas gjendjes së tij, të dërgojnë ndihmë vëllezërve që rrinin në Jude, gjë të cilën edhe e bën, duke u dërguar atë pleqjve me dorën e Varnavës e të Saulit. Leximi nga Ungjilli sipas Joanit, kapitulli 4, vargjet 5-42. Vjen pra në një qytet të Samaris që quhet Sihar, afër vendit që i dha Jakovi Josifit, birit të tij. Edhe atje ishte një pus i Jakovit. Jesui pra, pasi ishte lodhur nga rruga, qëndroi kështu pranë pusit, dhe ora ishte rreth 6. Vjen një grua nga Samaria të nxjerr ujë. Jesu i thot asaj: "Jep më të pi", sepse nxënësit e tij kishin shkuar në qytet për të blerë të ngrëna. I thot pra atij gruaja samaritane: "Si ti, duke qenë judeas, kërkon të pish prej meje që jam një grua samaritane?" Sepse judenjt nuk shoqërohen me samaritanët. Jesu ju përgjigj dhe i tha asaj: "Po të dije dhuratën e Perëndis, dhe cili është ai që të thot jep më të pi, ti kishe për të lypur prej tij dhe ai kishte për të dhënë ty ujë të gjallë." Gruaja i thot: "Zot, as kovë nuk ke, dhe pusi është i thellë. Nga e ke ti pra ujin e gjallë? Mos je ti më i madh se aty ynë Jakovi, i cili na ka dhënë këtë pus dhe vetë ai pinte nga ky dhe të bijtë e tij dhe baktit e tij?" Jesu ju përgjigj dhe i tha asaj: "Kushdo që pi nga ky ujë do të ketë etje përsëri, por ai që pi nga uji që do t'i jap unë, nuk do të ketë etje për gjithë jetën, por uji që do t'i jap unë do t'i bëhet burim uji që buron për jetë të përjetshme." Gruaja i thot: "Zot, jep më këtë ujë që të mos kem etje, as të mos vi këtu të nxjerr ujë." Jesu i thot asaj: "Shko thirr burrin tënd dhe eja këtu." Gruaja u përgjigj dhe tha: "S'kam burr." Jesu i tha asaj: "Mirë the se s'kam burr, sepse ke marrë 5 burra, dhe ai që ke tani nuk është burri yt. Këtë e fole me të vërtet." Gruaja i thot: "Zot, po shoh se ti je profet. Etërit ta në këtë mal u falën, e ju thoni se në Jeruzalem është vendi ku duhet të falemi." Jesu i thot asaj: "Grua, besom se vjen një orë kur nuk do t'i faleni atit në këtë mal, as në Jeruzalem. Ju i faleni atij që nuk dini, ne i falemi atij që dim, sepse shpëtimi është nga judenjt. Por vjen një orë dhe tani është, kur falësit e së vërtetës do t'i falen atit me shpirt e me të vërtet, sepse atit të këtill kërkon të jenë ata që i falen atij. Perëndia është shpirt, dhe ata që i fale duhet të falen me shpirt e me të vërtet." Gruaja i thot: "E di se vjen Mesia, ai që quhet Krisht. Kur të vijë ai do të na lajmëroj për të gjitha." Jesu i thot: "Unë që të flas jam ai."
Edhe në këto fjalë erdhën nxënësit e tij edhe u çuditën se fliste me një grua, po asnjë s'ta ç'kërkon apo ç'flet me të. Gruaja pra la shtambën e saj dhe shkoi në qytet dhe u thot njerëzve: "Eja një shihni një njeri që më tha gjithë sa kam bërë. Vallë, mos është ky Krishti?" Dolën pra nga qyteti dhe erdhën tek ai. Edhe ndërkohë nxënësit i luteshin duke thënë: "Rabi, ha." Ai u tha atyre: "Unë do të ha një të ngrënë që ju nuk e dini." Nxënësit pra i thoshin njëri tjetrit: "Mos i pruri njëri të haj?" Jesu ju thot atyre: "Ngrënia ime është të bëj dëshirën e atij që më ka dërguar dhe të mbaroj punën e tij. Nuk thoni ju se janë dhe 4 muaj dhe vijnë të korrat? Ja tek po ju them juve, ngrini i përpjet sytë tuaj dhe shihni arat se janë tashmë të bardha për të korrur. Edhe ai që korr merr pagë dhe mbledh pemë për një jetë të përjetshme, që të gëzohen bashk edhe ai që mbjell edhe ai që korr. Sepse për këtë e vërtetë është fjala, se tjetër është ai që mbjell dhe tjetër ai që korr. Unë ju dërgova ju të korrni atë për të cilën ju s'jeni munduar, të tjerë u munduan dhe ju hyt në mundimin e tyre." Edhe prej atij qyteti, shumë nga samaritanët besuan për fjalën e gruas që dëshmoi se më tha gjithë sa kam bërë. Samaritanët pra, si erdhen tek ai luteshin të ri pranë tyre, edhe qëndroi atje 2 ditë. Edhe shumë më tepër njerëz besuan për fjalën e tij. Edhe gruas i thoshin se nuk besoj më për fjalën tënde, se ne e dëgjuam dhe e njohëm se ky është me të vërtetë shpëtimtari i botës, Krishti.